Gjendja me pandemin, përhapje shpejt e virusit korona në qytetin ton, lajmet e rreme që qarkullojnë në rrjetet e ndryshme sociale dhe hezitimi disa qytetarëve për t'u vaksinuar, ishte qëllimi i panel diskutimit që ka mbajtur mbrëm forumi i gruas i Bashkimit Demokratik për Integrim Dega në Gostivar. Kryetarja e forumit të grave të kësaj partie, Gentiana Bekteshi, tha se nga kjo situatë e krijuar e kanë parë të arsyeshme që të bëjnë një takim të këtill me qëllim që të ofrojnë informacion të sakt tek gratë rreth rrezikut dhe pasojave që mund të vinë në shprehje. Forumi i gruas së Degës Gostivar pati një ide që duke ju referuar situatës pandemisë dhe përhapjes së shpejtë të virusit në qytetin e Gostivarit, patjetër të organizoj një takim me gratë, jo vetëm të Degës së Bashkimit Demokratik Integrim, por për të gjitha qytetaret, që të përcjell më shumë informacion, më shumë sensibilizim grave, motrave dhe nënave për rrezikun që na kanoset nga COVID-19. Ideja e këtij paneli sigurisht u nxit jo vetëm nga përhapja e shpejtë e COVID-19 në Gostivar, por edhe nga fakti që shumë informacione të pavërteta, të pafiltruara përhapen në media të ndryshme sociale, ka njerëz që kanë informacione të cunguara ose të pamjaftueshme, vëren tek qytetarët se pavarësisht fakti që ka një intensitet, një fluks të lartë të qytetarëve që duan të vaksinohen dhe po vaksinohen masivisht, kemi prap të tjerë që hezitojnë. Kjo sigurisht është rezultat i lajmeve të rrenshme që hapen në media sociale edhe pikërisht për këtë fakt, për të thyrë një farë mënyre skepticizmin, hezitimin e atyre qytetarve që kanë frikë të vaksinohen, ne organizuam këtë panel. Dhe më thënë, kjo është qëllimi kryesor i këti paneli. Largë çdo lloj retorike tjetër. Dim që në këtë fazë të virusit u prekën edhe të rinjtë dhe jo vetëm të moshuarit siç ndodhte në fazat paraprake. Nëse jo në aspektin shëndetësor, zhvillimi psikofizik i të rinjve patjetër që u shënjestrua. Kështu deklaroi Mirela Ibrahimi, pedagoge në njërën nga shkollat e mesme të qytetit, e cila me shembuj konkret foli mbi pasojat e masave të izolimit tek adoleshentët. Pikërisht si pedagog shkolle kam përfshirë pjesën e ndikimit COVID-19 në zhvillimin psikofizik të fëmijëve, edhe atë shkaktimin e shqetësimeve të ndryshme duke filluar nga karantina ose vetë izolimi, unë do të quaja ndryshe si distancë fizike, e cila, do më thanë, të të rritë ndikon me nga dalsimin e gjdo aktiviteti me distancimin nga gjdo eveniment që ndodh jashtë nga çdo zbavitje, kështu që të gjithë ajo situatë tek ata shkakton një frikë, një shqetësim e kështu me radhë. Në këtë panel unë me shembuj konkret do të kisha dashur të këshilloj nënat, të këshilloj profesoreshat, profesorët, punonjësit shëndetësor, domethënë si ti dallojnë këto shenja kur adoleshentët janë të shqetësuar dhe mos të lejojmë që ky shqetësim të kalojë në ankth dhe të lem pasoja më të mëdha për të rritë. Kujtojmë se javëve që lan pas, Gostivari ishte në mesin e tre qyteteve me numër më të lartë të infektuarve me virusin korona pas Shkupit dhe Tetovës. Ditëve të fundit, situata është përmirësuar në kuptimin që numri të infektuarve të rinë në baza ditore po ulet, ndërsa po dy fishohet numri i qytetarve të shëruar. Megjithatë, mbetet shqetësues numri atyre pacientëve që nuk arrin të fitojnë betejën me virusin.